Me anë të hirit të Jezus Krishtit do të lexojmë nga Dhjata e Re, nga Ungjilli sipas Gjonit, në kapitullin e 11 dhe nga paragrafi 17. Pra, Ungjilli sipas Gjonit në Dhjatën e Re, në faqen 122 dhe nga kapitulli nga paragrafi 17. Kur arriti Jezusi, pra, gjeti që Lazari ishte që prej 4 ditësh në varë, por Betania ishte rreth 15 stade larg Jeruzalemit, dhe shumë judenj kishin ardhur te Marta dhe te Maria për t'i ngushëlluar për vëllain e tyre. Marta, pra, si e mori vesh, se po vinte Jezusi, i doli për para, kurse Maria ishte ulur në shtëpi. Marta i tha Jezusit, Zot, po të ishe këtu, im vëlla nuk do të kishte vdekur. Por edhe tani e di, se të gjitha ato që ti i kërkon Perëndis, Perëndia do të t'i jap. Jezusi i tha, yt vëlla do të ringjallet. Marta i tha, e di se do të ringjallet në ringjallje ditën e fundit. Jezusi i tha, unë jam ringjallja dhe jeta. Ai që beson në mua, edhe sikur të duhet të vdes, do të jetoj. Dhe ai që jeton e beson në mua, nuk do të vdes kur për jetë. E beson këte. Ajo i tha, po Zot, unë besoj se ti je Krishti, biri Perëndis që duhet të vinte në botë. Dhe si tha këto, shkoj të thërras fshehtas Marin, motrën e saj, duke thënë, mësuesi është këtu dhe po të thërret. Po sa e dëgjoj, ajo u qua me nxitim dhe erdhi tek ai. Por Jezusi ende nuk kishte arritur në fshat, por ndodhe në vendin ku Marta e kishte takuar. Prandaj judenjt që ishin me të në shtëpi për të ngushëlluar, kur panë se Maria u qua me nxitim dhe doli, e ndoqën duke thënë, ajo po shkon të varri për të qarë aty. Sapo Maria arriti të vendi ku ndodhe Jezusi dhe e pate, i ra ndërkënd duke i thënë, Zot, po të ishe ti këtu, i vëlla nuk do të kishte vdekur. Atëherë Jezusi kur pa se ajo dhe judenjt që kishin ardhur me të po qanin, u pshëretiu në frymë dhe u trëndit. Dhe tha, ku e keni vend? Ata i thanë, Zot, eja e shi. Jezusi qau. Atëherë judenjt thanë, shi sa e donte. Por disa nga ata thanë, ky që i hapi sy të verbrit, s'mund të bente që ky të mos vdiste. Prandaj Jezusi, përsëri i trënditur për brenda, erdhi te varri, por ky ishte një guv dhe kishte përpara një gur. Jezusi tha, hiqni gurin. Marta, motra e të vdekurit, i tha, Zot, ai tashmë qelbet sepse ka vdekur prej 4 ditësh. Jezusi tha, a nuk të thash se po të besosh do të shohësh lavdinë e Perëndis? Atëherë ata e hoqën gurin prej vendit ku ishte shtrirë i vdekuri, dhe Jezusi ngriti sytë lartë dhe tha, o atë, të falenderoj që me ke dëgjuar. Unë e dija mirë se ti gjithnjë me dëgjon, por i kam thënë këto për turmën që është për rreth që të besojnë se ti me ke dërguar. Dhe mbasi tha këto, thirri me zë të lartë, Lazar eja jashtë. Atëherë i vdekuri doli me duar e këmbët të lidhura me ripa pëlhure dhe me fytyrë të mbështjellë me një rizë. Jezusi u tha atyre, zgjidheni dhe lëreni të shkoj. Atëherë shumë nga judenjt që kishin ardhur te Maria dhe kishin parë gjithçka që kishte bërë Jezusi besuan në te. Por disa nga ata shkuan te farisej dhe u treguan atyre që kishte bërë Jezusi. Amin. Lazari, miku i Jezus Krishtit, është i sëmur. Ky ishte mesazhi që motrat e Lazarit, Maria dhe Marta, i dërguan Jezusit, i cili e donte shumë Lazarin dhe gjithë familjen e tij. Dhe tani do të priste dikush, Jezusi që kaq shumë e donte mikun e tij Lazarin, Martën dhe Marin, pritnin pra që të vepronte së shpejti në mënyrë që Lazari të shërohej. Dhe këtë do të bente çdo njeri nga ne.
dhe këtë do të duhej të bente çdo njeri. Do të bente çdo njeri i natyrshëm, domethënë. Por Zoti jon Jezus Krisht, vëllezër dhe motra të dashur, e din se duhet të shëtërojë Perëndin. Në çfarë do lloj marrëdhëniet dhe në çfarë do lloj veprimit që ka të bëjë me njerëz të cilët i don ose me çdo njeri. Përgjigja e tij është pak si e habitshme dhe vendimi i tij akoma më habitshëm. Përgjigja e tij ishte se kjo sëmundje nuk është për vdekje, por ja që Lazari vdiq. Dhe vendimi i tij akoma më i habitur është 4 ditë bëri që të shkojë ta shohë nga afër. Por ja që kushdo që ka dashuri për atë person vrapon. Dhe Jezusi don shumë Lazarin, por nuk vrapon sepse don më shumë atin e tij. Dhe vrapon drejt atit të tij. Dhe ky është shembulli i përkryer në fjalën e Perëndis të njeriu të vërtet të Perëndis, të birit të Perëndis, të shërptorit të Perëndis. Nuk vrapon drejt atij që ai don dhe nuk vrapon që të ikë nga ai që nuk e don. Sepse ai që qeveris jetën e tij, që zotëron jetën e tij, nuk është zemra e tij, mendimet e tij, por është dëshira e atit qiellor. E din shumë mirë se sa do të kushtoj dhe se çfarë mërzie do të bjerë kjo vones, kaq tek Marta dhe Maria, kaq më tepër edhe tek njerëzit që do të habiten ku e din se sa shumë Krishti e donte Lazarin. Dhe të dyshojnë akoma dhe jo vetëm në dashurinë e tij, por do të dyshonin edhe për fuqinë e tij. Ma ai që ringjallit të tjerë dhe bëri edhe të verbërit, që të lindur të verbër, të shikonin, nuk e shërën të dot mikun e ti Lazarin. Mësim i mirë, vëlezër dhe motrat e dashura. Mendimet e mira, vendimet e mira, me lot dhe me mërzi, Jezus Krishti i afrohet Martës dhe Marisë, motrave të Lazarit. Por këta mendime kur nuk e drejtojnë Krishtin larg dëshirës së atit të tij. Dëshira e Perëndis ishte ajo që Jezus i bëri. Ishte i drejtuar plotësisht nga ati, për asnjë moment nuk dyshoi. Nuk për asnjë moment nuk e dyshoi dëshirën e atit të tij. Për asnjë moment nuk i peshoi gjërat se çfarë duhet të vendos. Vendimi i tij ishte i patundur, i palëvizshëm. Duke thënë, u bëft vullneti yt si në qiell, ashtu dhe në vaj. Sepse duhej vepra e Perëndis, duhej kishte nevojë vepra e Perëndis për vdekjen e Lazarit dhe për ngjalljen e tij pas 4 ditësh, sepse shumë besuan në Jezusin jo për fjalët e tij, por për ngjalljen e Lazarit, dhe shumë u ngritën, u quan që të krijohet dhe të realizohet fjala e shkruajtur e Perëndis, se turma të njerëzve do të vinë për të takuar në rrugën e tij të fundit drejt Jeruzalemit, do të shohin si mbret dhe do të shtrojnë poshtë rrobat e tyre duke thënë bekuar ai që vjen në emër të Zotit. Dhe kjo duhej që të realizohej. Do të realizohej gjërat që do të bëhen ashtu sikur se Zoti don, duhet që ti dhe çdo njeri nga ne të bëj tamam dëshirën e Perëndis, të bëj fix
fjalën, të realizoj fjalën e Zotit. Veprën e Perëndis dhe planin e Perëndis në jetën tonë dhe kam ngulur tani në kohët e fundit për planin që Zoti ka programatizuar për çdo njerin nga ne, veçanërisht tani në kohët e fundit ku gjithçka është gati. Që të realizohet plotësisht plani i Perëndis në jetën tënde. Duhet që të dëgjosh plotësisht fjalet e Perëndis në jetën tënde. Nuk i jepet të drejt njeriu që të shkojë majtas apo djathas. Veçanërisht në marrëdhënien tënde me Perëndis, nëpërmjet fjalës së Tij dhe në lutjen tënde personale kur ti afrohesh Atit qillor i cili shfaqet vetëm në fshehtësi dhe jep në mënyrë të dukshme. Dhe e dyta njësoj serioze me rezultate të mëdhaja për bekim apo për gjykim, se si i afrohesh, si jeton, si diskuton, si mendon, si këshillon dhe si vendos në marrëdhëniet tuaja me njeriu që e don dhe të don, dhe veçanërisht me njeriu që nuk e don, më falni, për me njeriu që nuk të don, por ti duhet ta duash. Vëllezër të dashur, është një kriter për Zotin. Një është urdhëri. Të duash Zotin Perëndin tënde me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënde, me gjithë mendjen tënde, dhe ai është që e don Zotin, ai që dëgjon, i kupton fjalët e Zotit dhe i vepron. Por e njëjta gjë e ngjashme me këtë, që nga fillimi është të duash të afërmin tënd sikur veten tënde. Dhe sikur don për veten tënde që Perëndia të bëjë dëshirën e Tij dhe ti të bësh dëshirën e Perëndis, akoma më tepër Perëndia don në marrëdhëniet tuaja me vëllain tënd Perëndia të bëjë dëshirën e Tij dhe ti dhe ai të bëni dëshirën e Perëndis. Dhe nxënësit u habitën me veprimin që Zoti bëri. Kur tha se miku ynë Lazari është në gjumë, dhe than, në që se është në gjumë, do të zgjohet. Jo, thot Zoti, ka vdekur, por shkoj që ta zgjoj. Ma kush është ai njeri i zgjuar, ai njeri i thjesht, nuk do të thoshte, të vrapojmë, vetën Jezusi, vetën njeriu i Perëndis dhe vetën shërbëtori dhe shërbëtoria e Perëndis thoin nuk vrapojmë sepse kështu don Zoti. Te kalojnë, vëllezër të dashur, logjikën tonë se si prekemi nga dhe mendimet, të gjitha i tejkalojnë fjala e Perëndis, dhe më qartë duhet që ti tejkaloj Zoti të gjitha të tonat. Dhe atëherë, dhe vetëm atëherë, vendimet tona do të jenë vendime për bekim. Vepra jonë do të jetë vepër për bekim. Dhe vetëm atëherë, Perëndia mundet që ti besoj plotësisht atij njeriu në mënyrë që ti hap ujvarat e qiellit. Mas si do të besoj? Si do të besoj njerëzve? Si mund t'ju besoj dëshirën e Tij apo veprën e Tij në qoftë se njeriu gënjehet, shërptori Perëndis, ashtu sikurse u
përgënjë Mojsiu, kë njëri i veçant, i cili u gënjë nga ndërgjegje e ti, nga instiktet e ti, në base humbi dhe shpresat të drejt popullit, të më thenë, apo qëfar do gjë tjetër që e drejton njëriun të tregoj vetën e ti. Jo me krenari, por nga një gabim, sepse nuk e shëtëroj dëshiren e Perëndis, nuk shëtëroj fjallën e Perëndis, nuk shëtëroj këshillat e Perëndis, nuk shëtëroj udhët e Perëndis. Më shumë duhet kujdes se sa çfarë do gjë tjetër. Por më shumë dhe më e sigurt është që të kemi të bëjmë lutje nga çfarë do gjë tjetër, në mënyrë që njeriu i Perëndis të shijojë që të ecë plotësisht në gjurmët e Krishtit. Dhe kështu, të gjithë njerëzit, Nxënësit, Marta, Maria, shprehen ankesën e tyre. Marta dhe Maria thanë që të dyja, po të vije o Zot, por ti nuk erdhe. Unë të të thoja, po të thoje një fjalë, por ja që ti nuk e tha nga largë dhe një fjalë. Po të vije, po të thoje një fjalë, Lazari vëllai im nuk do të kishte vdekur. Por Zoti, vëllezër të dashur, duke pshërëtir, duke qarë, pra me lot, nuk e dyshoj dëshirën atit të ti qëllor, veprën e Perëndis, mendimet e atit qëllor. Kjo është ftesa, dhe sikur se dhe thash pak përpara, por ja që e them si pas fjallës e Perëndis, se është një ftesë sot nga Perëndia të krijojmë të bëjmë një fillim të ri. Një fillim të ri në ditët e fundit ku askush nuk e din se çfarë ka për të ndodhur, se çfarë ka për të ndodhur nesër. Në këtë rrugë të kombeve ku vazhdon të zotërohet nga frika e gjerave që po vinë, ku vazhdon gjithnjë i Krishteri ftohet që të bëj një fillim të ri, të llogaris dhe të rregulloj marrëdhëniet me Atin Qellor, me birin e tij dhe me frymën e shenjtë, dhe të rregulloj marrëdhëniet e tij me njerëzit që janë pranë ti, duke ditur me çdo siguri se kufijt e banesës së ti janë plotësisht të kufizuara nga Perëndia. Dhe kushdo që është pranë teje është i ardhur pranë teje nga Perëndia. Dhe tek ai që je pranë ti, Zoti të ka vendosur. Zoti i ka caktuar prindërit tuaj, të afërmit tuaj, miqtë tuaj. Ti ka caktuar për para krijimit të botës, për të cilët ke për të dhënë arsye, dhe të pyetesh, dhe duhet që të përgjigjesh për para Krishtit, për çdo të mirë, apo për çdo të keqe që ke bërë. Dhe sot është koha e përshtatshme, sot është dita e shpëtimit, që të shuajmë, duke rrëfyer tek Zoti, duke u penduar, me gjakun e Krishtit, të rregullojmë gjithçka, të rrethejmë çdo fjalë të keqe që ka Zoti për të na kërkuar llogari për të, t'i shuajmë këta dhe të vazhdojmë tani në ditët e fundit një betejë të mirë, një betejë besimit, një betejë drejtësisë, duke shëtruar gjithmonë emrin e Zotit. Një ecje të mirë në rrugën e të cilën Perëndia ka caktuar dhe jo në rrugën që ne zgjedhim.
e cila do të na drejtoj në mënyrë të pasur të shkojmë në mbretërinë qiellore, dhe duke shëtëruar Zotin me besim, nuk më besuat, ja dëgjonje, Zoti i tha Mojsiu dhe Aronit, nuk më besuat, dhe them, në qoftë se ti o Zot i tha Mojsiu dhe Aronit që nuk të besuam, nuk më besuat, çfarë të më thuash mua o Zot? Dhe nuk më shëtruat të qëndrojmë në besimin e Ungjillit, vëllezër. Dhe nuk qëndrojmë dot në besimin e Ungjillit në qoftë se nuk e shëtrojmë, në qoftë se nuk kemi si zotërues në jetën tonë, në çdo hap tonin fjalën e Perëndis, dëshirën e Perëndis, ndihmën e Krishtit dhe fuqinë e Frymës së Shenjtë. Nuk është e rastësishme dhe nuk ja hedhim dot, nuk këtë e kalojmë dot me shikimin tonë, se nuk mund të hidhet poshtë, vetën ata që drejtohen nga Fryma e Shenjtë, vetën ata janë bijë të Perëndis dhe bija të Perëndis. Ma jam rilindur, drejtohesh nga Fryma e Shenjtë. Ma jam pakësuar edhe me Frymën e Shenjtë, ma drejtohesh nga Fryma e Shenjtë. Shëtërohet në jetën tënde, në zemrën tënde, në ecjen tënde, shëtërohet Perëndia, dëshira e Zotit, fjala e Zotit. Nuk është i ashpër Zoti, por Zoti është i drejtë. Nuk është i ashpër Zoti, por është i mirë. Perëndia është dashuri. Nuk mund ta dyshojmë këtë. Por ky Zot është ai që i tha Mojsiut, duke i thënë, Mojsi, nuk do të futesh në tokën e Kananit. Hirë dhe të bej që për para se të vdekish dhe të lejoj që ta shohesh, ku dhe të thot se plani i Zotit ishte që Mojsiu të futej në tokën e Kananit. Dhe në tokën e Kananit nuk dhe të futesh sepse nuk me besuat dhe nuk e shëtëruat emrin tim atëhere kur të thash se qëfar do të besh dhe ti bere atë që doje. Atë që bere pra që nuk e tha emrin tim kur ujrat të gjalla do të dalin nga shkembi që është Krishti. Vëllezërit e mi të dashur, nuk heziton Zoti jon që gjithmonë të thot, duke na thënë, do më thënë, keni kujdes, rrini zgjuar dhe lutuni që të mos hyni në tundim, dhe tundimi është pranë tejet. Tek ai që është pranë tejet, tek ai që flen pranë tejet, tek ai që han pranë tejet, tek ai që jeton pranë tejet, tek ai që punon pranë tejet, tek çdo njeri. Le të bëhemi pra të kujdesshëm, të jemi të butë dhe të përulur plotësisht me ndihmën e Perëndis, sipas hirit të Jezus Krishtit dhe të fuqisë e Frymës së Shenjtë. Amin.